Kjo është historia e një vajze, e cila krejt papritur, kupton se ka aftësi të flasë me kafshët. Që nga i qast, miqtë e saj më të mirë, do të bëhen pikërisht ata. Dhe ajo do t'i kushtoj atyre të gjithë kohën e saj të lirë. Dyqani i vogël i kafshëve, nga hëna në të premte, në Bang Bang.